Me prioritete tematike krejt të ndryshme pritet të hyjnë në takimin e së martës në Bruksel kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë Besnik Bislimi e Petar Petković. Më 16 nëntor, në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian mes tjerash sipas qeverisë, do të diskutohet për të zhdukurit gjatë luftës. Temat e diskutimit në takimin bilateral do të janë çështja të zhdukurve, e energjisë dhe lëvizja e lirë. Data për takimin e mundshëm për dialogun në nivel të lartë ndërmjet liderëve varet nga rritja e procesit dhe dakordimi për çështjet në nivel kryenegociatorësh. Në anën tjetër, përfaqësuesi i Serbisë në dialog këmbëngul në diskutimet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Asociacioni i komunave serbe duhet të themelohet me kompetencat që i takojnë sipas marrëveshjes së Brukselit. Ne do të kërkojmë hapa konkret në këtë drejtim në takimin e radhës në Bruksel. Lehtësuesi i dialogut Bashkimi Evropian njoftoi se të martën palët të vazhdojnë diskutimet për zbatimin e marrëveshjeve të kaluara, çështjet e pasgjithura dhe rrugën përpara. Duke pasur parasysh dallimet në qendrimet e Kosovës dhe Serbisë, njohësi i procesit të dialogut Besnik Vasolli nuk pret rezultate konkrete nga ky rund bisedimesh. Ta insistojnë vetëm tek asociacioni ashtu siç ishte negociuar 2013-ën dhe respektivisht 2015-ën, përderisa ne e dimë se gjykata kushtetuese e Kosovës e ka shpallur atë jo kushtetuese dhe si e tillë nuk mund të zbatohet. Ai nuk është optimist lidhur me mundësinë e dakordimit të palëve për takimin e radhës të nivelit të lartë. Vetëm atëherë kur palët pajtohen për agjend mund të mbahet takimi. Takimi i radhës pastaj i kryeministit dhe Kurti dhe prezidentit Vučić, edhe ajo është në pikpyetje sepse mbi gjitha është edhe kohë e zgjedhjeve në Serbi dhe nuk kam ndjenjen që Serbia është e gatshme edhe të dialogoj me të vërtet, më shumë është bën një kinse po bëjmë dialog se sa që është interesuar për dialog të vërtet. Takimi i fundit ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian u mbajt më 19 korrik, që atëherë janë zhvilluar disa takime në nivel kryenegociatorësh, i fundit më 30 shtator, kur u arrit marrëveshja për shtencionimin e situatës në Jarinjë dhe Brnjak. Të paktë një takim është zhvilluar edhe ndërmjet grupit punues të përbashkët për gjetjen e një zgjidhjeje për targat e automjeteve. Më 6 tetor, me ndërmjetësimin e kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron, Kurti e Vučić u takua në samitin e Bordos.